أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل عملنا كله صالحا وبوجهك خالصا. Allahun Gjellëshanu e falenderojmë, atë e madhrojmë, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat, salam, paqja, mëshira Allahut, qoftë mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e ti deri ditën e kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra, duke ndëgjuar dje ligjëratën e djeshme të cilën e kisha e ligjërova mbi jetimin, e vërejta se nuk kisha thënë aq sa duhet, sikur nuk ja kishim dhënë jetimit hakun me fjalë. Prandaj ndeshta edhe sonte në këta minuta të caktuara që të vazhdojmë disa fjalë për të, për shkak se sado që të jenë fjalët e tona të mëdha, ne prap me fjalë nuk ja japim hakun, haku jepet duke kontribu dhe duke mundu që me qenë pran jetimit, me që duke e indihmu në të gjitha nevojat e ti. Pastaj, ndëgjova një intervist një herë, një gazetar, shkon në kampin e një grup, dhe më thonë një numrit të populatës sirianet të cilët ishin në një vend dhe interviston njerëzit, dhe nga ata që interviston, ishte një djalosh i ri, një fëmijë i vogël, edhe ishte dimën dhe ftoht. Dhe në atë acar të ftoht, i thot gazetari, i thot djaloshit, thot pa nuk i e ftoht, thot po kam ftoht. Edhe thot po ku e kje jakëm se nuk je vesh më atrash. Thot jetimi, thot se kisha babën gjallë, thaj më blenë të jakëna. E si vdiq baba mo nuk ka kush mi blenë. Të ndëruar, këtë fjalë vetëm kur e ndëgjon, ta kput shpirtin. E para mendoj cili jeton në këtë gjendje, se në çfarë gjendje gjendet. Të ndëruar, të jesh jetim, ja din vlerën edhe pozitën dhe vështërsitë e ti vetëm Allahu Dhul Gjelal. Prandaj, ai na urdhëroi në Kur'an dhe na tha, wa'budu Allahe, wa la tushriku bihi shay'a, adhuroni Allahu Dhul Gjelal, dhe mos i bëni shirk ati, wa bil walidejni ihsana, dhe sjelluni mirë me prindit e juj, dhe tha Allahu, wa bi dhil qurba wal yatama wal mesakin, pastaj sjelluni mirë dhe të kujdeshëm me familjarët e juj, edhe jetimet, edhe me miskinet, me të varfurit, me të vobektit. Pse o vlezër të ndëruar, se Allahu ja din gjendjen e tyre, e din halët e tyre dhe ai kujdeset vazhdimisht që njerëzit të jenë të kujdesen për jetimin. Kur foli Allahu Dhul Gjelal, tregoi për banorët e xhennetit, atëherë tha, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ata banorët e xhennetit kush janë, të cilët kanë dhënë në dynjë ushqim, ata japin në dynjë ushqim për cilën për të varfurit, për jetimet dhe për robrit. Edhe pse, tha Allahu Dhul Gjelal në vazhdim, ma nutrajmu kum li wajhillah, inne ma nutrajmu kum li wajhillah, ne ushqem juve dhe u bëjmë mirë juve, vetëm për hirë të Allahu Dhul Gjelal. Ma nuridu minkum gjezaën wala shukura, edhe nuk dëshirojmë për jush as falenderim, po as që të nash, dhe më thonë, në këthenit mirën me të mirë. Të ndëruar vlezër dhe motra, Allahu Dhul Gjelal e bëri vlerë të një njeriut edhe e bëri rrugë dhe një derë të njeriut për të hi në gjennet, në qëfë sa ju është në shërbim të doptit, e sidomos nga të doptit, a i cili nuk e ka prindin e ti, e sidomos në kohën kura ju është i vogël. Të ndëruar, në qëfë se të vdes prindi, dhe ti e i madhë, dhe ti kje familje, dhe ti nuk je i varur nga prindet e tu, pa ju është një dhimbë të madhe të cilën e ndjen ti në vete, dhe për këtë sabër shpërblen Allahu shumë. E para mendo në qëfë se të vdes prindi, edhe ti je i vogël në kohën që nuk e din kush do të kujdeset për ti.
Prandaj vlezër të ndëruar, ta dish se sa është i kujdesshëm prindi për ti, atëherë e kupton rëndësinë edhe të jetimit. Tregohet një rast gjithashtu në Siri në këtë luftën e fundit e gjatë që ndodh në Siri, të izoluar nga bombardimet edhe nga snajperistat, pasi që qënduan gjatë në izolim dhe ne jemi në një izolim të karantinës i cili është shumë i lehtë dhe ushqim sa dum, bile njerëzit, bile dhe janë trash në këtë izolim, mirë pa ta të izoluar nga se të dalin jashtë të friguar se vdesin, edhe kërkon fëmiu që të hanë ushqim, edhe kur kërkon që të hanë ushqim, nuk mund të qëndroj shpirti zemra e babës pa dalë dhe të lip ushqim. Me gjithë se të del jashtë, rrezikohe jeta. Atëherë, vendosi prindi tha edhe në qofë se nuk mund të aduronte që fëmiu i vetë dhe kështu prindi i këputë të shpirti, kur e shesë se fëmiu i ti ka nevoj një hal për dënisen, e këtë hal me gjdo kusht a jasil, për kusht jasil jetimit, e ki person dul jashtë, edhe dul jashtë bëdhe mo nuk u këthi nga se evranë, vdiqë, mirë po fëmiu i cili ishte i rujtër për buk, ai nuk gjeti mo buk, mirë po atëherë filloj të kërkoj babën, dhe i thot nonës, oj non, let vije baba, oni se nuk na bjerë në ushqim, thot let vije, mirë pa i shkoj edhe nuk ja soli ushqimin. Kshu vlezër të ndëruar, prindi është në gjendje, që të flijon për evladin e vetë, prej tyre që kanë dhonë edhe veshkën, dhe prej tyre që rrinë pa gjumë, i bëjnë punët e rënda, punojnë punë të rënda dhe të vështira, shkojnë në gurbet dhe largë dhe të vetmuar, edhe vështërsi për mi vështërsi për balojnë, vetëm e vetëm që fëmiu i ti mos të ndjej as një vështërsi, e si dhe mos jetimi, ku ta gjenë a që flion ka qumë për të, kur ati i ka vdekur, kur ai me i dashur i ti, me i afërmi ti, prindi i ti. Të ndëruar vlezër dhe motra, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke shiquar hakun e jetimit dhe rëndësinë e tij. Tha unë do t'ja nxjerr hakun e dy të dobtëve ditën e kiametit. Inni akhruju aleikum haqqad dha'ifain. Ditën e kiametit unë jam advokati i tyre. Unë jam hasëm me ata të cilët i kanë bërë dëm dy të dobtëve. Tha jetimit edhe gruas. Dhe me thonë grua jo është e dopët gjinahja, shkon në shtëpin e burit dhe ndije si e huj dhe atje maltretohet dhe ata e trajtojnë keq, atëherë leta din se hasëm e kal pejgamberin alejhiselam ditën e kiametit, deri sa t'ja merë hakun e saj të gjithë, edhe jetimi i cili ka qenë i dobët dhe kanë mund të shkelin ata të cilin e kanë ndjej vetën më lartë. Të ndëruar, ai që bën hajër dhe për kujdeset për jetimin, ka siguruar për kujdesin Allahu ndaj ti. Shiqo do të sjellim edhe disa shembuj. Një shembull i cili tregojnë për një rast dhe kjo në botën arabe, një dy, dhe më thonë, prindrit e kishin fëmiu në tyre, djalin e tyre të smur, të shtrirë në spital dhe mjeku u thot, edhe në qofë se dhe shpëton fëmiu juaj, thot ai dhe shpëton, edhe në qofë se shpëton, me gjithë se 90% shansat janë për të vdek, mirë po në qofë se shpëton, thot, është e pa mundshme që mos të mbete me të meta. Dhe më thonë, është e pa mundshme që të shpëton nga handikepi. Atëherë, çfarë tha, ndodhë dëshiron Allahu Dhul Gjelal, edhe çfarë ndodhë një mrekulli, bën një ndeshje një familje, një burë dhe një grue, me fëmiu në tyre, në gjatë rrugës bëjnë ndeshje dhe vdesin prindit, vdesin buri dhe gruaja, edhe në spital është i shtrirë, dhe më thonë në spital vdes buri dhe gruja, dhe mbetet fëmiu jetim. Dhe ai, dhe më thonë, i dëmtuar pak fizikisht, mirë po kure ndëgjojnë këta këtë rast, atëherë u vinë keq, dhe më thonë, për gjendjen e këti i fëmiut, edhe kërkojnë prej spitalit që të mundsohet që këtë fëmi të amarin dhe të arisin ata, se e din se ka met jetim. Edhe pastaj, interesohen për deri sa arin, elhamdulillah, që ta marin atë dhe ta rrisin jetim. Kur e marin jetimin në shtëpinë vetë, atëherë shohin se edhe shëndeti i fëmiut të tyre përmisohet të gjithë. Thëtë përderi sa nuk ndjente mo fëmiu jonë nga i cili nuk shpresonim se dhe t'jeti shëndosh mo dhe i dhe t'jeton mo me t'meta, mirë po tha deshti Allahu nga bereqeti i këti fëmiu, këti jetimi që e murëm të rrisim dhe i rritëm ata si dy bineq si kur me i pas. Ne kishim frikë se humbëm këtë që e kishim një dhe Allahu Dhul Gjelal i bëri dy dhe të dy janë të mirë, elhamdulillah,
në sjelljen e tyre, në moralin e tyre, në ndëgjueshmërinë e tyre. Tha alhamdulillah nimeti i respekt, dhe më thonë i përkujdesjes për jetimin. Pastaj u vlezër të ndëruar, tregon një person, edhe kjo në shtetet arabe, tregon një shejh, tregon këtë rast, thot i vdes vëllau këtij personit. Dhe kur i vdes vëllau i lën shumë fëmijë, dhe i vdes i ri, dhe të gjithë fëmijët të vegjel. Mirë po thot, shkon dhe konsultohet me gruan e vet, ki ishte gjendjen ekonomike të mirë, dhe i thot gruas së tij personi, thot mas i vdiq vëllau, dhe thot un i kam 800.000 real, ndoshta dikund parafërsisht mund vinte 150.000 franga, edhe thot këta para thot më rrin dhe i kam këtë kapital. I thot gruas dëshiroj që t'ja jap gruas së vëllaut që me t'i rris fëmijët edhe mos të ndjej vështërsi gjatë sprova, boll sprove rënë që i vdiq burri në këtë moshë të re, po thot edhe gjithë këta fëmijë që duhet për kujdeset, thot unë do të jem krah i tyre, mirë po mos ndihen ata të ngushtuar dhe çdo herë të më thonë na duhet kjo dhe na duhet ajo, dhe shkon dhe i thot me gjithë gruan e vetë, shkon të gruaja e vllaut edhe fëmijët e vegjel duke i ledhatuar dhe u thot 800.000 real, këta janë paratë e vllaut tim. Nuk i thot se unë i jap për vllaun tim. Thot ta janë vllaut tim, që mos ndihet ajo keq. Po thot se më ka tregu ai mu se ai ka kaç paratë ka dhon ti borç. Jo thot, këta janë të ati dhe unë e sot t'i jap, nuk dua mua ma shumë t'i mbaj, se elhamdulillah gjendjen i kam mirë. Thot nuk shkuan ki person që i dha ata paratë. Thot nuk shkuan shumë kohë, po çfarë ndodhi? Thot Allahu Dhul Xhelal mi kompenzoi me miliona dhe sot ai person është nga milionerët. Pse të ndëruar? Kjo është bereqeti i hajrit. Ju e bëni një hajër dhe Allahu nuk u alem pa u kompenzuar të ndëruar. Pastaj edhe një rast tjetër që ta ambelson zemrën, që ta kuptosh rëndësinë edhe shpërblimin e madh duke i ndihmuar të dobët, sidomos jetimit. Thot një njeri nga Xhidja, thot e shoh në ëndër, thot pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, thot e shoh pejgamberin alaihi salam në ëndër, boll i gëzuar, mirë po jo qa që i gëzuar se nuk e shoh për mu. E shoh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ëndër për dikë tjetër, më thot pejgamberi Allahut, o filan, shkon në Mekë, në filan lagjen, është një person me filan emrin edhe lipe atë dhe tregoj ati për gëzoj se ai është nga banorët e xhennetit. Thuaj, ki e selam pi për nga merit dhe ti e nga banorët e gjennetit. Gëzohë sa është ndinjo. Sa i dhëtë gëzohët kur të takon Allahum, po gëzohë sa është ndinjo. Dhe qëfar ndodhi? Thot, kur e pashtë, kjo është emaneti për nga merit, sallallahu alaihi wasallam. U gëzova që e pashtë për nga merit, sallallahu alaihi wasallam. Mirë po thot, e pashtë për dikë tjetër, po thot, shkoj ta shof këtë njeri prej banorve gjenetit, sa jam gjallë ndinjo, ta shof qëfar burin a qenë ka ki, ndoshta kjo do tjetë motivacion edhe unë në gjek rrugën e ti, thot, shkova deri në Mekë. Dhe e lipa filon lagje, a ka filon person me filon emër, më treguan është filoni që atje. Edhe shkova. Edhe thot kur e trokita nder, a je ti filoni, tha po unë jam filoni. A mje pleje ti imrenda, tha urdhra misafiri Allahut, tha vin nga Xhidja për një emanet, tha të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha hajrolla, tha u trishtu, u habit njeriu, tha çfarë tha pi pejgamberit alaihi wasallam, tha e pash në ëndër pejgamberin. Po tha unë e pash dhe u gëzova, po e pash për ti e kam pa pejgamberin sam, domethën pejgamberi Allahut ka një emanet të ta dërzoj për ti. Të ta dërzoj ti, tha shfaosh, tha do të tregoj mirë po me një kusht. Me një kusht të ma tregoj sekretin tonë. Tha ma tregoj në filim, tha, shka ka thonë për nga meri Allahut se nuk mund të bëj sabër, tha të shkosh në Mekë dhe të takosh filonin edhe ti tregoj se ka fituar gjenetin dhe ajo është prej banorve të gjenetit. Tha mirë po kushti jot ma të regoj qëfar pune, qëfar sekreti kje ti me steje dhe Allahut, qka bënd ti që ke fituar këtë punë të madhe, ke fituar këtë shpërblim të madhe, atëherë tha, lem me smeje dhe Allahut, tha shpash zotin, kam ardhë prej atje deri këtu që të të regoj këtë, mos më këthe letjet kjo motivacion për mu, tha kjo është me smeje dhe Allahut dhe nuk dëshiroj, kam dhëm besën Allahut se si atë regoj kërkuj, qëfar pune mund kje qenë kjo që më kanë dihmu të fitoj gjenetin. Tha, më trego pash Zotin, edhe tha, në një fqi vdiq në kojshin e ti një burë, edhe la shumë jetima, i la fëmijë të vegjel, edhe tha, nga dita që vdiq ai,
unë gjysën e rogës time, u aqoj atyre dhe gjysën e hargjoj për mu dhe nevojat e mija. Nga dita që ka vdek dhe disa vite kishin kaluar, tha unë një herë nuk e ndava pak ma shumë për mu, qashtu si adhash besën Allahut, deri sa të rritën fëmijë dhe ata mëske nevoj, tha unë në këtë mënirë dhe të ndaj pasurin time. Edhe e bëri dhe me të u përgëzu me gjennet, Allahu e bëft, nga bëft edhe neve nga banorve, nga banorët e gjennetit. Pastaj të ndëruar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur vdiq vajza e tij Zejnebja, ajo la një vajzë të vogël, edhe pejgamberi Allahut e ledhatonte, edhe e mbante në prenë, dhe sjellej mirë me të, ka dhe njëherë i mbushëshin sytë me lotë, dhe pyet një ja Rasulallah, shumë kohë me të harxhon, thonte innema yerhamullahu min ibadihi arrahama, Allahu i mëshiron nga robrit e tij të mëshirshmit. Pastaj të ndëruar vlezër, kur vdiqën dhe motra, kur vdiq djali i Axhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Xhaferi, ai u vra në luftë, ishte komandant i muslimanëve. Ai ngjante shumë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në fizionominë e tij. Atëherë pejgamberi Allahut kur e lajmëroi Allahu për vdekjen dhe ai ishte larg, domethënë në Sham atje në Mu'te, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi te familja e Xhaferit dhe tha: "Un jam për kujdes, i përqafoj fëmijët, i ledhatoj ata, u çoj për të ngrënë edhe u çoj ushqim me vete, mor ushqim me vete dhe u çoj atyre." Pastaj tha: "Un jam për kujdeses, për ju në dynjë dhe në ahiret." Të nderuar, ki ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zemër gjeri, i mëshirshmi për të dobtit edhe për mëkatarët dhe për të gjithë. Prandaj është në piedestalin më të lartë të moralit të tij dhe në gradën më të lartë të xhenetit, ka arritur me këtë mëshirë, me këtë butësi, me këtë kontribut për ata të cilët janë të nevojshëm. Elusim Allahun dhul xhelal që t'u ndihmon jetimve, t'u ndihmon atyre, t'na bën neve krah të tyre, që të pastaj në takon Allahu dhul xhelal në xhenetet e tija në ditën e kiametit. Ne qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.